Një 43-vjeçaru plagos me armë zjarri mëngjesin e së martës në fshatin Balldre të Lezhës, ndërsa policia identifikoi dhe prangosi autorin e dyshuar të ngjarjes. Sipas të dhënave, Hilgjini u qellua me pushk sapo kishte dalë nga banesa dhe po dërgonte fëmijët në shkollë me automjetin e tij tip Benz. Nga të shtena, 43-vjeçari ka marrë dy plumba në këmbë, ndërsa fëmijët, të cilët ndodheshin në makinë, fatmirësisht nuk janë lënduar. Pas ngjarjes, Gjini ka qëndruar për rreth 30 minuta I plagosur në auto duke pritur autoambulancën e cila mori dhe dërgoi në spitalin rajonal të Lezhës, nga ku më sot së ndodhet në kujdesin mjekësor jashtë rrezikut për jetën. Policia, e cila mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes, identifikoi autorin e dyshuar të plagosjes, duke arrestuar 2 orë pas ngjarjes. Ai është 69-vjeçari Gjergjini, I cili është banori I zonës dhe u prangos në rrethinat e fshatit Balldre, ndërsa u sekuestrua dhe arma me të cilën ka kryer plagosjen. Nga tërësia e veprimeve hetimore, më sot autori ka zënë prit 43-vjeçarit disa metra larg banesës dhe ka qelluar në drejtim të automjetit me të cilin po lëviste bashkë me fëmijët dhe më pas është larguar. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar dy gëzhoja, si dhe po merren në pyetje familjar të autorit dhe të plagosurit. Banesat e tyre ndodhen në një distancë prej 300 metrash larg njëra tjetrës dhe dyshohet se shkak për ngjarjen janë bërë konfliktet e pronësisë. 43-vjeçari Hilgjini nuk njihet si person problematik, teksa nga viti 2019 deri në 2015 ka qenë këshilltar komunal në Balldre në ciklin e partisë së gjelbër e cila në atë kohë ishte në koalicion me Partinë Socialiste.